سلاما يا ربيع القلب مني، سلاما كالزهور على روابي. أعود إلي من بعد الغياب. سلاما كلما أوفى صباح يعود إلي من بعد الغياب. أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والله زتداشر في المشت أفلندرهم الله سبحانه وتعالى، i cili na i ka bo dashër besimin, imanin, dhe ata në ka zbuku në zemët tona. Më pas taj qojmë salavate bi pengamerin Muhammedin, vunin e ketë pengameris Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, i cili e kreo amanetin e vetë dhe këshëlloj umetin. Vëllezër të dashur, pas i sot gjindim e një dit për ditës të javës mëllështor, dita e gjumasë, do të ndalmi një qast disa momente të folmi për istikamën, apo për qëndruajt në fejnë Allah subhanu wa ta'ala, apo kalitja në dinën Allah subhanu wa ta'ala. Të folish për qëndrimin në Allah subhanu wa ta'ala, apo në fejnë Allah subhanu wa ta'ala, është një sifat, apo një dhyrtit, ku shumica njerëzve sunojnë me pas, apo ata zbukurojnë personalitetin e vetë me këtë veti. Edhe nuk ka dyshim se kjo veti e kanë pas me herët për nga mërë të Allahu subhana wa ta'ala, duke një spret të Ademit a.s. te tek vula për nga mërëve Muhammedin sallallahu a.s. Bile edhe vetë Allahu subhana wa ta'ala ka përmenu Kur'an, ku i ka zgedhë pes ullul azëm, pes për nga mërtë që kanë qenë me këmgullje, të cilët kanë posë për qëndrushmëri në fejnë Allahot, ku i ka cikë në mëstyre Nuhin a.s., Ibrahimin, Musën, Isajin dhe Muhammedin sallallahu a.s. Nësa sot, umet islam përjeton shumë periuda, ku balafaqohet me lloj-lloj problemesh, me lloj-lloj sprova dhe fitne, me lloj-lloj beteja, e nëse besimtari sinqert nuk mediton rreth kësaj vetie, këtë sifat që e përmendëm, istikamën, apo të përqëndruat në fenë Allahut, nuk ka dyshim se do të habitet, edhe se fundi do t'i takon çka dështimi apo humbja. Edhe vetë për Amiri a.s.
e ka cek me një hadith se edhe prej shenjat të kiametit do të pasen besimtarët disa tira, disa hadia, sa ka thonë, do ndodhë sa që një person do të zgjohet në mëngjes besimtar, do se mbrëmja do të amrije jo besimtar. Do me thonë, do të shkoje si qafir, Allah në rujt, apo e kundër ta, ndodhë që në mbrëmja është besimtar, e kur të zgjohet në mëngjes, jo si besimtar, prej sprovave apo të lasheve, shkaj paraqitet besimtarit ditë e natë, edhe shet fejen për plaçka të kësaj dynjajës. Se i përket istikamës, istikamja dietarët kanë dhënë shumë definicione, sa që kanë thënë, istikamja është edhe synonimi i fjallës rezistenc, mu balëfaqu, apo me fjallë qkurta, të përqëndrojsh në dinë në laut, duke mos anun nga ana djath, e as nga ana shmajt, sa do që të vinë dilemat, apo sfrovat, apo dyshimet. Ndërsa kërë është pyetur e Bubekrit që është istikamja, ka thënë, përqëndronë, zemra jote në akidën, në tauhidin e pastër, duke mos ju nënshtru askujt përveç Allahut, duke mos adhuru për askan tjetër përpos Allahut e kështu me radhë. Ndërsa Allah subhanahu teala i është drejtu pejgamberit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me një urdhër imperativ ku i ka thënë festeqim kema umirt, o ti Muhammed, përqendron në rrugën e Allahut, rri në fenë Allahut. Nga se dhe pejgamberët që kanë qenë më herët të njëjtën urdhë kanë pas. Nuk je vetmi, as që i pari, edhe pejgamberët që kanë qenë më herët, të njëjtën urdhë kanë pas, duke i thonë, përqendroni në dinën e Allahut, e as asi mos lajthitni, e as mos devijoni. Ndërsa kjo veti është veti dhe besimtarve, ku vetë Allah ka thënë Kur'an, ju thabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fi al hayati ad dunya wa fi al akhirah ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الله سبحانه وتعالى i përforcon kan ata të cilët besojnë Allah سبحانه وتعالى me një besim të shëndosh, me një besim të sinqert, me çka i përforcon? Me fjalë të vërtet, në dinën e Allahut, në principet e Allahut i përforcon, duke mos hanuar sa anas e as gjathas. Ku i përforcon? I përforcon myshdën në dunja, gjithashtu edhe në botën tjetër. Kur do dalin para Allahut në urën e siratit, do ta kalojnë me një fërkalim të lehtëshëm, edhe çka? O yudhillu dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ndërsa ata të cilët bojnë zullum, padrejtësi apo mizori, Allah do të devion, edhe Allah i vepron çka don ai. Ndërsa na kena shembull yrnek, mustër më të mirë në të dërguar Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasalam, i cili është ballafaqur me kësi lloj-lloj problemësh, me lloj-lloj shqetësime, me lloj-lloj ofendime, maltretime, mirë po ai përqendroi fuqishëm, stabil, i kalitur në dinë Allahut, deri sa ja kumtoj mesajin Allahut edhe që ja manetin vend. Ndërsa na, imi të urdhrum, të ndjekmi, të pasojnë për Muhammedin sallallahu alaihi wasalam në gjdo rast, në gjdo moment, në gjdo vepër, e në veçanti, në istikame, në përqëndrimin e fejtë Allah subhanahu wa ta'ala. A duhet ditur besimtar se robë të Allahut, zemrët e robëve të Allahut janë mes dy gishtrave, dy gishtrave të Allahut subhanahu wa ta'ala, e Allah i rutullon ashtu si gjdonë. Duhet pas frikë gjdo kush prej neve, se në vetë e shojmë me sytë e tonë, se sa prej njerëzët të cetë kanë qenë, prej aty që kanë vepru veprat mira, kanë qenë në fushën e davetit, kanë punu punë të hajrit, ndërsa sot ishe se kanë gecë mas, nuk ishe në për këto me gjlise, ndoshta nuk ishe asna për gjamia, për fatkeq, e kjo nuk është vetëm se shka, mos qëndrimi, stabilitetin e fejnë Allahot, ndërsa pejgamberi alayhissalam, i cili ka qenë pejgamber, nebi, gjithmonë ka posë zakon shprehi, me bën një dua, nga friga e kësoj, elementit që mundet një dit me deviju dukush prej vetit, e ka përmen shpesh ki duan, jamu kalib el kulub, thebbit kalbi ala dinik, o ti shka i retullon zemrat, përforcoj ma zemrën teme, në fejen tane, nga se nuk e dijet o vlazni, nuk e dijet të ke fundit përfundimit, përfundimi fundi është një senim sheft, askush gane nuk e din, nëse shfletojmë historinë e gjenerata të parëve,
selefit, burrave të sinqirt, kime ose ato kanë pas frikë shumë prej përfundimit keq, duke anis nga komponenti hadithit për nga mesem ku thot, pashata i cili ka shpirtin tem në dorën e vetë, do të vazhdojë dikush me bo veprat gjenetit, para se mu fut në gjenet, për një kut, për një plomb të krajt, pastaj i kthehet libri, ashtu sikur që Allah e ka para pa më herët, vazhdon, bëj veprat zjarmit, deri sa të futën zjarm, Allah i narujt, edhe e kundërta, vazhdon një person i cili, bën veprat zjarit, gjehnemit, të këqia, për deri sa mes ti dhe, zjarmit, gjehnemit, ose kurse një kut, sa një plomb e krajt, pastaj Allah e kthenat kaderin, caktimin, libri në vetë që ka pas marë të registru për këtë robë, vazhdan robë me bo vepra të gjenetit, deri sa të futët në gjenet. E, në varsisht, robë i sa është i sinqirt, sa ka për qëndrushmërin e fejnë Allahot, në këtë dënja, leta di se edhe ditën në gjukimit, kur do të kaloje para urës siratit, ashtu do të ketë. Në varës se ka qeni sinqirt, vore se ka sakrifiku për këtë fej, le ta di se edhe gjezajen apo shpërlimin do ta ketë njëtë në urën e siratit, kur do kush që do ta kaloje urën e siratit, do tjetë e prej atyri cilë do ta kaloje si kurse vetima, ka prej atyri cilë e kalon urën e siratit, si kurse sa e qelim shelsyt, ka prej atyri cilë e kalon urën e siratit, sa kurse era që shpeton, ka prej atyre qka kalon duke ecur nga dal, ka pra atyre banvakir shqet, deri sa bjen zjarm, Allah i narujt. A nuk ka dyshim se çdo kush prej neve ka me kalu, wa in minkum illa wariduha, nuk ka dikush prej neve, vetëm s'ka çare pa e kalu, urën e siratët, pra vllai dashur, pregaditu, para se mu taku me Allahun, para se mi qëru e sapët me Allahun, para se desh para urës siratit. Për ta jo rasisht, besimtari që falë 5 kot namazit, duhet me pash parasysh, kur të fart namaz, sidomos gjatë leximit të surës Fatiha, kur mrin te ajeti ihdina siratal mustaqim, o Allah, na oriento, na drejto, na udhëzo në rrugën e vërtet, në rrugën e istikamës. Duhet të koncentrohemi gjatë këtij ajeti kur lexojmë, ta thujmë me vëmendje që Allah të na jap çka tawfik, sukses, bereqet në jetën tonë. Kena me cik disa shkaqe apo disa faktorë qka e bojnë personin me pas për qëndrushmëri, thebat, kalitje në fejnë Allah subhanahu teala. Një prej faktorve qka e banë besimtarin me përqëndru në ndinë Allah, tërë sa tja dërzonë amanetën Allah, është gjithmonë të ndijen vetën e vetë se ka nevoj për Allahun, është fakir, sa do që arin devoqëmëri, sa do që arin dituri, sa do që arin pozit lartë, leta di se ka nevoj për Allahun. Atë moment, apo atë rast, ku mendon se nuk ka nevoj për Allahun, atë moment ki personi ka dështu. Dërsa Allah ka thënë Kur'an, ja ju e nes, entumul fukara ila Allah, o ju njerës, ju kini nevoj për Allahun, në gjdo moment, në gjdo rast, edhe kurin në gzim, edhe kurin në bollok, edhe kurin të mërzitëshëm, kurin të piklum, kini nevoj për gjdo rast, nga sa Allah do nga robi vetë, tullet, të përkullet, ta di e robi se me të vërtit ka nevoj për një Allah i cili gjithmon i përgjigjet apo i ndëmon për zhvërast. Pra, edhe vetë për nga me sam ka bo dua për këtë gjo që gjithmon me pas nevoj për Allah ku ka thonë Allahum e një eselu ke thebet e fil emër, Allah për të lutna të mjepsh për qëndrim, për forcim në dinin tanë, në fejen tane, në urdha tana, o la azimet ala rusht, edhe të mjepsh këmgullje në udhëzimet e tua, në porositë e tua. Kjo është fakti i parë, apo sebepi i parë, që ka e ban personin tjetë i përqëndru me dinën Allahot. E dytë është imani, besimi shëndosh, akidja e pasër qiltër, kjo e ban besimtarin, që asë një mos të anojnë në asë gjath, asë majtës. Sa do që flinë dë një dyshim, apo dë një dilem, ki përqëndronë në rrugën Allah subhanahu teala, ku vetë Allah e thënë Kur'an, ju thebitu Allahu ledhina amenu, bil qauli thabit e fil hajati dunja, wa fil akhira, wa ju dillu Allahu dhalimin, wa jefalu Allahu ma jesha. Allah e dikani përfërcona besimtar, i përfërcona të cetë kanë besu Allahen,
Ata të cilët besojnë Allahun subhanahu wa taala, Allah këto njerëz me këtë element i përforcon. Ama cili besim? Besim i cili ka është i skalitur në zemrën e besimtarit, e cila reflekton në gjuhën e vet, në gojën e vet, edhe manifestohet apo zbatohet në jetën e përditshëm me veprat dhe me gjymtyrat e vet. Ky besim, jo besimi i cili pretendon dokush se vetëm se me shprehje apo me ilizione, sikur që ka thënë Hasan Basria, lesel imanu bi temani wala tahalli, besimi nuk është vetëm me pretendime, me zbukurime, me kanje për atyreve, walakin imel ma waqara fi qalb wa sadaqa al amal, por se besimi mirë është ajo që e vërteton, ajo që është bind zemra, edhe vërteton kusht puna. Tre, mos sigurimi apo mos mashtrimi në kurthat, në intrigat, mos sigurohet askush prej neve se me të vërtet sa do që ka arrit që të ka merret në takvallukun apo devoçmërin apo në veprat e mira apo në ditorin apo në farë që fardosh nivele mos sigurohet asesi nga se ndëshkimi Allahut e ka plon. Allahut thënë Kuran e fe eminu mekrullah fela je eminu mekrullah ile l'kaum l'khasirun, mos sigurohet askush nga dëshkimi Allahut, nga dënimi Allahut, nga azapi Allahut, nga se nuk sigurohet nga dëshkimi Allahut përveç një popull, një shoqëri e cila është e humbur. Hasan Basria ka thonë, nuk sigurohet vetëm se kush munafiku. Munafiku gjithmonë sigurohet, ai sikur se vetën garancë, e ka të garantum, andërsa nuk frigohet vetëm se besimtari, frigohet në çdo moment, në çdo rast. A thua vallë, çka fola, çka veprova, me këtë fjalë çka thash, a ke kënaq razi Allahu subhanahu taala jo, e kështu me radhë. Ndërsa Ibn Qayyim ka përmend me një rast ku ka thonë lidhe me besimtar asnjëherë nuk duhet sigurohet, e ka përmend me një libër ku ka thonë duhet me ditur se robi Allahu subhanahu taala e di se Allah është muqallibul qulub, i rrotullon zemrat si çdo naj, dhe se Allah ndërhyn mes zemrës njeriu dhe robit, dhe se çdo ditë Allah ban të re. A nuk e sheni me sytë juve çdo se në Allah ban të re, e ullzon dikan, e divion dikan, e ushqen dikan, e let vafër dikan, e ban pasur dikan, e ban vafër tjetrin, e ban sëmur tjetrin, e shëron, nuk i di çdo sen, për ta besimtarit dhe çka nuk duhet sigurohet asnjëherë, po gjithmonë duhet kontakt tjetër me Allahun subhanahu teala, duke lutur sinqerisht, duke mbështetur në mbështetjen e Allahut, duke lutur shpesh me fjalën e Allahut, Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. O Allah, mos na lajko zemrat, mos na devijo pasi që na bë besimtar, pasi që na pranu fen Allahut, mos na devijo pasi që na ke ulzuar, edhe me të vërtet ti i cili jep e dhuron, jep këtë dhurat islamit, dhurat imanit, edhe me të vërtet isha i cili jep, me të vërtet ja i cili është çka dhuron çdo të mira, edhe veç aty e mira se është islami dhe imani. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ni wa yakum bima fihi min al-ayati wa dhikr al-hakim aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة الحسنى للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما كثيرا. مثل فاكتور تا برميندي بس هذا فريت دوبيت استقامس كاشون فاكتور بو نايت سكم ديساش كان ما ترانسيش ما داش كا من دومي كان مدورتيت që duhet besimtarit ishtu kujdes përpichet të arrijë çdo sebeb prej sebeve që e cekëm, edhe të fundin është një prej sebeve që ka e banë personit tjetë e i përshëndrushëm në fenë Allahot, e në veçanti kur të vinë dyshimet, apo dilemat, për do një qështje, apo për do një mesele, është t'i kthehet djetarve, t'i kthehet ulemave, nga se këta ka përshkujt edhe Ibn Qayyim, rahimullahu, ku ka thonë, kur në ndodhë këtë një problem, apo në ngushtoj ke zemrat, atëre vetëm se u drejtojshmi, u gjëstonë, Shekhu Islam Ibn Tejmijës, vetëm se kur shkoshmi në patë problemin, mi aparacit se shka në ka ndolë neve, vetëm se kur e ndëgjoshmi edhe kur e shikoshmi,
na u largojshin ato brengat, ato shqetësimet, edhe me të vërtet e shosmi se me të vërtet këthimi të këdjetartë është një pregjana dhe shka na përqëndronë në fejnë Allahot, edhe kemi pa se me të vërtet ajë cili i këthejet djetarve për gjdo problematik, gjdo problem, gjdo dyshim, gjdo dilem që ka ndodh, i këthejesh djetarve sinqert, nuk ka dyshim se kjo ka me reflektu në zemën tane, në jetën tane, e do t'ishi përqëndrushëm, e nëse i për aty i cili gjdo dyshim që ka të vjen, gjdo vezvese, gjdo fitne, po nuk orientohesh me djetartë, me agjallartë, leta di se jeta jote dhe të bëhet vetëm se çka i thithur me dyshime, me sprova, me gale dhe sa në nëshmonë atë pozice, upët nga teje bindja, e cilë është komponenti maj madhi besimit imanit, jekini, atere nuk mundesh as me gjithë rrugën e vërtet. E së fundi, të përmendi disa dobi apo fryte që i ka istikamja apo të përqëndruat në fejnë Allahot, disa për tyre janë, njona, nëse vërenë se një personi cili ka istikam është përqëndrushëm në fejnë Allahot, stabil, asesi nuk lakon, asë në të djafë, asë në shmajt, është argument se që ky person është ka besin të plot, edhe ka mbështetje të fort në Allahon së më tala, është argument se ky posedon iman të plot. Dë, aludon se ky person është ka shpirtin e pasër, edhe qka? Ka trimri, është trim. Tre, du të me ditë se asë njerë haki e vërteta nuk përhapët përveç me këtë sifat, duke më pas burat të cëtë janë sinqirt, përqëndrushëm në fejnë Allahot, e asë si nuk me njanohet batili e kota përveç se me këtë sifat. Katër, është argument se ka dashurit thellë ndaj besimit dhe akides, dhe është sabrëli durimtar për përhapjen e fejës Allah subhanahu wa taala, ai cili ka istikame apo ka kalitën e fejën Allah, edhe pes i jep guxim për të bëjë xhihad. Kjo e kultivon, e stërvit shpirtin e atij besimtar i cili gjithmonë tenton të ketë istikame për qëndrueshmërinë në fejën Allah. Allah i dhuron një dhurat të madhe, cila është i jep guxim të bëjë xhihad në rrugën e Allah subhanahu wa taala. Edhe gjashtë, se rruga që afon robin për xhenet është rruga më e qartë, edhe më drejt është të përqendruhet në fenë Allahut. Edhe shtat, di se kjo është zakon as sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku vetë ka përmend Said Kutubi Allahu mëshiroft kur e ka komentuar fjalën e Allahut, ja ju muzemil kum fa anzir, o ti mbuluar ngritu dhe çertoje popullin tan, thot Said Kutubi kur e komenton këtë fjalë, thot me të vërtet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në atë moment kër i ka arë ki urdër, është ngrit, e asë që ka flet, e asë që është mërzit, asë që ka ka plogështia, ka qërtu poplën e vetë, duke janiz nga rethi më ngusht, duke i thratë një ditë për ditëve, fisën e vetë, kureshtë, hashimit, duke i drejtu, o ju, fisim, am besoni muhe, si kurse, si kam qenë më erë, thotë që jo, ti ke qenë njëri besushim, besnik, nësë ju thamë se tash do të vjenë dhe një karavan, a do të kishë besu, thot, kishme besu nga se prej teje, s'kime vërejt asë njerë gënjeshtra. Dije, thot, se besonin Allah s.w.t. e asë njerë mos i bani shirkë. Nëse nuk e mbroni këta, dini se me të vërtet, une nuk ju brej para Allahut, nuk kam kur farvuqie. Kështu që thot, se të kutubi i ka qërtu, dit e nat, haptazi, fshorazi, deri kur, deri se ka kumtu fejnë Allahut, deri se ka dërzua manetin, kështu du t'jeni, thot, besimtartë. Nga se pejgamberin e kena urnek, e kena shembull, edhe së fundi, lutë Allahun subhanahu wa taala, me emrat e tij që ka të bukura dhe cilësi të lartë, na bëj për besimtarë të sinqert, për atyre që kemi përqendruar në fenë Allahut, duke lutur Allahun ditë e natë që Allah të na hapë këtë sifat, që është sifat për sifatat të mirave, edhe nga sa është ditë e xhumë, ju proces ta shpeshtoni shpesh çurën salavat bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, nga sa Allah vetë Kur'an ka thonë إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين يا أرحم الراحمين
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا لدينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا لدينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا لدينك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. يا عباد الله، فستذكرون ما أقول لكم وأفض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.